të na dërgonte nga konferenca më e rëndësishme vjetore e sigurisë në botë, që është konferenca e Mynihut, nuk shkoi dot. Ai dhe ekipi i tij nuk shkoi, nuk u nis dot për Mynih, anulloi, Batoni me një pjesë të ekipit është në Munih duke e pritur, por Rama thashë dhe njëherë, ajo që thet, që thotë populli, puthu me Milon, u bë sot e vërtetë, puthu me Dash Sulën. Ky është një akt për të cilin do të shpreh mirënjohjen më të madhe. Të gjithë atyre që i refuzuan takimet narkodiktatorit të Tiranës. Të gjithë atyre që i anulluan takimet e prenotuara para e, para, e fiksuara para vizitës së tij në Bruksel. Të gjithë atyre që e bënë me qëndrimet e tyre Edi Ramën mish të huaj, trup të huaj në atë konferencë dhe ia mbyllën dyert. Pra, në një hark kohor, në një hark kohor, trejavor, në dy aktivitetet më të rëndësishme, absolutisht më të rëndësishme, të vitit, në forumin global të Davosit, dhe në Davosin e sigurisë që është konferenca e Mynihut. Dyer të mbyllura për kryehajdutin e kombit shqiptar. Nderim të madh, nderimin më të madh qytetarëve opozitarë, të cilët me protestat e tyre u bënë zëri i ndërgjegjes kombëtare të shqiptarëve, të cilët me revoltën e tyre, me kryengritjet e tyre të me kryengritjet e tyre të paqësore, u bënë zëri i ndërgjegjes qytetare dhe kombëtare të qytetarëve të kombit shqiptar. Dhe ky zë po jehon në Europë dhe në botë. Ishte ky zë i cili i cili sensibilizoi, i cili nxiti, ndihmoi, lehtësoi vendimet më të rëndësishme ndaj një personi që është armik i rrezikshëm për kombin shqiptar dhe një armik i vërtetë për sigurinë e Europës dhe NATO-s që quhet Edi Rama. Edi Rama. Pra, është një rast për të shpreh mirënjohje ndaj të gjithë atyre që i rezervuan Edi Ramës atë që meriton, por një mirënjohje të pakufishme ndaj atyre të rinjve dhe të rejave, burrave dhe grave që u mblodhën nga të katër anët e Shqipërisë në kryengritjen e tyre paqësore për të bërë që të ndigjohet zëri i tyre për aktet vjedhjet e tmerrshme të Edi Ramës dhe aktet tjera në të gjitha kancelaritë e mëdha të Europës dhe të botës. Një situatë të tillë duhet të garantoj që është nga më të papërsëriturat në historinë e marrëdhënieve ndërkombëtare. Është ndër më të papërsëriturat. Nuk ka ndodhur kurrë. Kurrë. Që një vendi anëtari të NATO-s t'i mbyllen dyert në forumin e Davosit të mos lejohet të shkojë. Dhe edhe për faktin se ishte me gjithë faktin se ishte kishte deklaruar se me nder të madh pranonte anëtarësinë e Shqipërisë në Bordin e Paqes. Por i zoti i shtëpisë, iniciatori kryesor, njësh, i këtij forumi nuk donte të turpronte sallën Edi Rama me praninë e tij. Dhe ai mbeti pa ftesë. Po për t'i vënë kapak damkosjes së njeriut që përdor mandatet e krimit për të mbrojtur krimin dhe korrupsionin vjedhjet e tij. Për t'i për t'i dhënë kapak ndëshkimit diplomatik dhe politik të hajdutit që përdor lubinë si parzmore për mbrojtjen e vet, është kjo e pashembullta në historinë e Konferencës së Sigurisë në Mynih, ku marrin pjesë personalitete ndër më të rëndësishmit të sigurisë në Europë dhe në botë. Pra, natyrisht, ju nuk mund të keni njoftim zyrtar nga Edi Rama, Por unë them se ekipi i dërguar mbeti i tromaksur, ndërsa në tavolinën gabimisht protokolli kishte vendos edhe emrin e Edi Ramës se do ishte, por Dikush u kujtua dhe shkoi dhe e hoqi edhe atë dhe Edi Rama nuk shkon dot në Mynih. Është një zhvillim jashtëzakonisht pozitiv për përpjekjen e opozitës shqiptare për rikthimin e rendit kushtetues, rikthimin e shtetit ligjor, luftën zgjedhjeve të lira, luftën e korrupsionit, luftën kundër krimit dhe korrupsionit. Ata të cilët ata të cilët sulmojnë Sali Berishën se po njollos sipas tyre Shqipërinë, u them puthuni me Dash Sulon. Se Sali Berisha po mbron interesat e çdo shqiptari të ndershëm, e çdo atdhetari që e don Shqipërinë, e çdo qytetari që shikon të ardhmen e tij në vendin e tij, çdo shqiptari që don familjen e tij.